Përshëndetje Camaloma, mirë se erdhët në episodën e dytë të podcastit të Camalajçave. E pse Camalajça, do i trajtome e për këto tema, do i kuptoni disa gjona, çfarë ita kina bo e ka ndodh, prapa skene, para skene, background, pa background, kini mi kuptu se sot pikërisht temat kanë mu trajtu se si kina fillu me video. Para se me nis podcastin, shfrytëzoj rastin me falemderu sponsorin ton që është e mundësu këtë emision, e kush o aj? Po normal që Homaxi kujdeset për këtë ambientin ton, për këtë studion ton kaq mirë të rregullume, një falënderim i veçantë shkon për Homaxin. Kurse ju tjerë që doni mu bo sponsora të ne, mundeni me na kontaktu në profilin tem të Instagramit ose të Facebookit, poshtë në description i keni linkat, mjafton vetëm me e kliku edhe ju lidh direkt te profili jem. Faleminderit Homax, një shtëpi të ngrohtë na ke mundësu. Këtë rast jo shtëpi, po studio. Faleminderit shumë. Jena këtu apet me këto që mi mbledh bashk komplet vesh një del saglam. Qaj që atë e bo emisionin, kuptohet? Këto qerë të është për numër i kena këtu. Pas ka shlu bark. Po normal është vesh kinq të hongër. Që ti si të mën me solen kanë shpi, qërë? Ej, kallzo edhe, do me thonë në fund, do kena edhe pyetjet që na kanë parashtruar në Instagram. Bëni sabër deri në fund do pyetjet forta keni parashtruar. Kena do. Do me thonë, si që ju thamë fillim, se sot kena me fol për neve se qish kena nis me video. E normal ki proces ka pas shumë procedura, shumë probleme, shumë hajgare, shumë të keshme, shumë të kajtme, e këtë këto paka shumë kena me mundu mi përmledh te kjo epizod. Pra, ju e dini që në fillim kena nis me video shpulla. Shumica menojnë që videot e para janë shkolla budallëve, shkolla budallëve janë videot e para që Kanë bo kanë marrë it, klikime. it. E kanë itin. Po. A si dush, a mu më nisën me shpjegua se e di që ja kena nis ne të partë. Në aspekt në grupin ton, e kena pas në telefon hala çata e barem muhabet me Aslanin 33 10 i Nokia, me lipën Google, as Google i s'ka i testuar. 3.2 megapiksel kamerë. Po, trouble ftirën sigur me pas vrat dikan, e di që del në lajme ato. Edhe e di që videoja e parë a kanë shpulla. Aslani e ka në shpullën e parë ndoket pi Arbërit. A e ma men? Po, E qatë shumë i kam shumë shpull, u hupi ekranit Aslani, e kupton? E moj men. Ndoshta edhe sot e sot më them krije për Ja çfarë. një mahallës të hangër chips apo për mas shpull, edhe u pat bo hit, qatë hit. Në atë kohë ishte hit me i pas 30 klikime. Edhe e pat me nxjerr shkolla budallë, jo shkolla budallë, po shpulla dyshi, shpulla treshi. Mas asaj a kanë një video, a kanë ah qytet Dasma kelosh, shqiptare. dasma shqiptare, a e kena para ah qytet kelosh, Ja. Po para. dasma shqiptare, Para. apo? Pa. Dasma shqiptare, në fakt titullin e ka pas ndryshe. Tre nacionalitete qish bëjnë dasma. Qish bëjnë Me, të trijat me A janë konë. Po. Americans, Amerikans. e maj mend që e kena marrë Reshovin, dy CD-ja, dhe Aslani DJ. Beke DJ, DJ, qish po. bëjnë dasmat, DJ Gunga. po, Pa. qish bëjnë dasmat amerikanëve, arabëve, a kanën un pata hi, pata dal pin, E di. ashtu burre, Si gjarpën. njani bilen mahall, me nërë me thonë e pat bo nevojën e vogël kur e, kur e kena sosën, qatë shumë që Ah, ka po, kesh, më s'pja përmend kujtova. emrin, se i dhnot mas e Shabani. Edhe nuk ka Shabani. Edhe e di që ja kanë shqiptarët mas të darsën, të bo sulgja ja kanë nusja, ti e kanë burri, ha? S'm kujtohet. Ajo po, ai po, djali, ai taksiste ja kanë. S'm Djali, kujtohet, po. e, është një video që nuk ekzistojnë, mo këto video nuk ekzistojnë. E para herë që kena pa reagime për njerëzve, a kanë kur a bo shkolla budallëve. Se dia me nisur unë me shpjegu çka ka nisur pak shkolla. Mirë unë të foli diçka pak prapavije, di pse Hajde. montazhe më shumë e kom pas pjesën unë e kom pas. Do të thonë unë bajkin që flim video më konë më shumë të ki pjesa e regjisë, do të thonë çka më incizu. Unë e maj mend Nasiri përmend telefonin. Unë e dije kur baba më tha ka me ta pru një telefon, më ka dhe far telefon, e maj mend se thot Nasiri, që se Po. 30 i e kom pas, unë e dhaja me një kamerë kon. E bësha pin fillim far video ka me bo, e di. E maj mend thosha dhe bëj në fëmijët më hallës deza, edhe telefonin dhe shloj kështu, thosha topin te kama ka me pas edhe bashin krije ta roke. Edhe një me që ashtu e bona videon. Masani me Astritin, thosha të bëj asi me se rika i me dur kështu, kam të rma, e di. Thosha do të inçizoj të rriq ashtu. E disha të lodh ndonjëherë. E kur lodh thosha me krije kur laku kështu. Ajo u kanë edhe përmenki shpullat i kena bo videot e para, e këtu çka desha me lidhen që do të thonë kur i kena bo na shpullat, YouTube-ja është e pi 2005-ën. Do me thënë, na me inçizimi mekanizmi duket 2007 ose 2006. 2007 është aq qytet e Keloshk. Para aq qytet e Keloshkës janë këtë këto. Para 2007 janë këto video. Po, do të thonë na dikun part, kështu është ai. Çka është interesant se Duket sikur i kena ka 80 vjet, edhe kur më kujtohet fillim çka kena bo. Unë du nëse nuk a do më hinë te shkolla Jo, budallëve s- jo, hala, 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 hala tash, po. E, do të thonë edhe ajo pjesa që na montazhet i kena bue, për shembull, kështu të veçanta, ti e di atë me mafiashin që i kije. Po, ajo është shkolla budallëve. Po, mirë, është e shkolla Mu, budallë. është. Hmm? A po, jo, jo, me këtë, po. Po. E do të thonë që ajo, edhe atëherë një kam pit parve në YouTube, s'ka pas. Do Definitivisht. të thonë në telefona s'kan pas, se, se kanë mujt me këshir për video në telefon. Do të thonë ke mujt me pa, Në fillim, a di çka kam puna, a di çka kanë këshir video në fillim, nuk kanë këshir edhe në YouTube, shtemu më tekët. Njerëzit i kanë shpër, shpërnda me e, infrared edhe Bluetooth. A e beson? Po ve Çashtu di, a ka- ja, se besoj. Edhe ama jo veç- nëse që pjesa s'u konë, se këtu konë gjata, për shembull, konë 20 minuta, se se kanë marrë, janë marrë video të shkurta. Ama nëse kanë pa, e kanë pa veç pi kush ka pas kompjuter, kush ka pas kompjuter, s'ka pas secili. Po, Dhe? ose në internet kafe që janë kanë 5-6 interneta. Unë e di edhe- që e pat mi bo uh, ma serioz që a kon pak ma me montazhe, diçka me ide, bash ta shkruajna si ide, a kon aq tek e loçk. Por nuk është që ka pas shumë klikime. Po që ata të parën që kena postu të çki channeli që ala ekzistonte ca malamat, edhe Aslani tha, a e bajna një epizod pak ma serioze, ma shumë se që ajo, edhe unë e maj mend që për herë kum, e kum menue qysh duket me një shkollë tranum një klasë. Edhe për kum thonë, hajde provojna si cili dhe e bëjna ka një rol diçka ndryshe. Ulla pak më i vogël, ke pak më i madh, un pak më i zi, ai pak më ashtu, ai pak më ashtu dhe kena bo këtë karakterit me një vend, e di që e pat me thirr dullun, hajde. E kena nisë me incizue, të, jam t'ju kallzu juve se këtë i një kanë aty, po, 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 Ama jo, çka është jo, interesant. çështë që shkinisti, këtë veç hajde kanë ardhur, të marrësh. Një Po. meti te epizoda e parë tha veç e kena marrë se ka pas. E shoh Jo, Desha, jo, sa kanë të s'jam ishin. kanë, të një Para mendo, ishin, s'jam unë nuk kena kanë. otin, Se unë jam kanë plan ditë. A e pranon realisht Po. çashtu a kanë, se dush me So apo unë- Dush edhe ti me pranu, do të thonë e ki fjalën tash, vazhdo. Jo se është një Çfarë pranu? Një fakt interesant është, ë, për shembull, për mu, se unë ë, se unë me shoqënin kur, i- kur jam kanën, si jam kanë shumë qesharak ose si kum shi njerëzit me Ose keq edhe s- dramatik dhe Alo, Po, sot e saj ditë me çat enciklopedik. tempo e tu vazhdu, s'di pse tu më na edhe bind. edhe këto se kanë pa që muna me dhejs E diçka. vërtet është. Po. Shumë e vërtet, se kena menu. Po që Po, ama mundet sot me e kësaj dhejs, dite ki mu s'u shtë me keq. ama pit Po as ti s'm shti me Po, keq, çka me bo është. Do- Jo, do të më fol realitetin. ama se te doktori që tha E na seri, vërteta. Po çata unë Pa. se veç, a di për çka jam të fol pak më shumë se shumë e se kam edhe pas s- të nuk qysh jam e kam ideja. shoqënu unë me Dullës juve veç i shumë. tham, Dullo, i na të e bo një video, hajde veç. Patar Dulla u desht me hek te pikin, një astal thjesht, du bokin e kina hek te soba ime, a kanë dy e natës më dokët, edhe e inçizosh mi qaty, nuk kish mi tekst. Hajde qëtu një pjesë. Veç e e shtojsh me diçka. Në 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 ser thire në në në. Këtë çështu a kanë, do drita pa lidhje, kamera, mo çka të folna, digital a kanë e vogël, Dulla qa shumë keshke, na prishke incizimin, u duj kemi dhënë dëgjuese me ngu muzikë që mos na nije neve. A ja lo ma keq me ndëgju se nuk e nike vetin. Ah, lo ma shumë keq. Edhe ka pas si momente veç e di që kur e kena bo shkollën e budallëve, e para herë një njeri që më kanë ardhur më ka thonë, "Ah, të kum pa të shkolla e budallëve." E para herë që ka reagu dikush me më pa udhës, e maj me në atë njeri, edhe pe atëherë mas një nisën Me na reagimet njoh e njerëzve, njerëzit. Po, është është një eksperiencë u bë të fort. next Po. level. Po, po. A, ama shti se di kush e ku- kush u kon meritori i, i, këti- i kësaj pune, se ti shti thot ti tu ka kujtu, ki qetri thot unë e kom pas këtë Shire, incizu me në krije, Mendoj ku që di çka. s'ka gjë. Këti s'ja zo shumë për të madhe, se unë jam mësu me këtë, do më thonë, me pas herë uh, Albert Einstein. Do më Edhe thonë, ki është. sa herë ka vazhdu me këtë se, e, E, besoj kum që në menue fillim ku sa asi kanë Aslani ashtu. galaktikat, yjet dhe nën toka. Aslani ma shumë a marrë me pjesën e montazhës. Për ide, Po. në fillim, sikur shte, sikur me thonë shte për shta dobit unë përzina, s'përzina. Podcast nuk përzina. Atëherë unë jam konë ma shumë, i dhanë mas asaj. Çto do të me do të me. Është e vërtet, shumë do fjalë, shumë do pjesë të humorit, se këtë e dina. Jo se ka A, do për mua montazh bëjtë të Aslani, thënë që dulla, të marrë vesh që ka bo këto këtë fare Po pse se elemente. morëm edhe dullën podcast? Ja. Këtu ka. Vesh ma. Këtu kana. E keni jastëk që po mos. Po, a mund me flejt? Po po futju, futju. Ty di shtrihesh, dish mikrofon, zaglla vete edhe Kada, kada. A, e edhe prishet futja mikrofon. gjumit. E çashtu se ndoshta e banën pak Ja, muhabetin serioz, po kjo është më shumë shpjegim për Po, ato po. që ndoshta i kanë pa atëherë shkollën e budallëve dhe ç'kan kanë mëni kada A këto në këto video a kanë edhe Alaudini? Alaudini a kanë, Alaudini e Po, kena a marrë kanë. se na ka dashur një numër çashtu një Çashtu. gjatë. A, si. Gjatë, që se një Shumë kish qef, ai më men. Losht kamerën. E, stone, a, s'bë tane, shkoj ta si, loq ba Aslan, hajde, hajde. A, ne, edhe ke. Ti farë se pranon. Se pranon, se pranon. O, ti, Pse s'bohesh falënderues be? unë jam kon për ti anije kozmike që të kum çu përpara. Farë në, a di a di sa vjet i ka pas? 9 vjet, sa i ke pas? A ki pas vjet bile? Po, s'ka pas vjet. Ja. a. Na fal Dulo si shumë jo të fol, ndoshta Po, e di, si kështu, më bëj latrani, di, hajt, vëlla. se di, s'po Do të ka lëna. thënë asaj me se Ti na ma kënaqe. vjet. Ti mundesh me spjegue ë, në eksperiencë të shkollë vëlla në fillim ç'tu ka duk, ç'ke kalu, ç'a ke bë, ç'a kanë momente mundesh me folë edhe ti. Momenti kur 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 më pa thirr në sere, edhe më më të se prisha. Në shkolla po dorë për dorë që keni ecë. Po, Bashkë kanë kohë. Te po na epizoda ka e ecë parë shkolla kjo. bashkë neve, edhe Po, në vetëm e ma atë shkollë keni vazhdu. Edhe ta kon momenti shumë shumë interesant, vallai, ja kon e kesh mja madhe, mos se në mos edhe vetin. Çka është një kuriozitet, më fal. A nga dull, ta rasin shpull. Ë, a ka një kuriozitet shumë interesant, Aslan, se dje e ke minuti, a e di që shkollën budallëve njëshin, maj se e kena bo, nuk kena dash me postu. Ka nejtën të paktën dy javë se kena postu, a, a ke haru? S'do ish me postu se këshire. Ishte një farë rreziki. Ishte një farë rreziki se shkollë e budallëve. Të ishme që shkanë me na pranu, një ti përkesh njerëz. Ne kishim qëllimin me i përkesh ato nxënësat që bëjnë si budall nëpër shkolla. Po. Edhe kur u postu, kur nisën klikimet, a kanë definitivisht mu në jetë ma ka ndryshu jetën komplet në aspekt qysh mi ka lidh gjanat deri në sot e kësaj dite ë më ka dhënë konfidencë, më ka dhënë vetbesim, më ka dhënë emën o vëlla, sado që nuk dojna me pranu, ndryshe të respekton dikush kur të një që ti ja ke gëzu ditën, një ditë kur ka kesh me ti, ja kupton. Kështu që edhe mendoj që sado që se pranon Alka, e ke. Këto janë fillimi i këtë lidhjes. Dulla Çka mas- s'pranojnë, më fal? Dulla, të të kallzoj, Dulla që ka mrin teatr, që ka mrije të sot të do seriale në Kosovë, ti që ke mrije që i kupton këtë këto gjana, Aslani, mendoj që Chelsea ja kanë shkolla budallë. Çka s'pranojnë? Jo që thua, ai ju më keni marrë, e di që e ban pak si ai gara, e di. Ama këtë këto na lidhin neve njëjtë, mendoj që si cillit na ka lidh. Kena arrit A mu është pak më i qartë, më konë qëtu, A më keni a, marrë. a, a tha ishte ju më keni marrë mua, a unë ja u kum Jo, marrë s'tash ashtu. Çka përkesh, çka? Jo, kim tha, ki tha, ja boni, ke alkën veç e kena marrë qashtu, E, në, po s'tash dhe. ashtu. Po mira s'kena marrë çashtu. Po çashtu të kena marrë. Shkaj të folësh. Po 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 ti. Ose e pat me pat plan me marr dikan që të huj kur e pam këta përjashtë ishte lujtë. Edhe ti e më men videon e parë si është. Bash është për shtatat. Dy bile maksimum që i O, thot. Tham dil Aslan. jashtë. Unë i tham dil jashtë, be, dil jashtë. Ah, O, Aslan, Kam në cilë po në pak një throwback. çe, kishte, ishte la Po në pak një throwback, alo pa u bo edhe video të shpullave, ti mu mirë me bo video me kucatën e se s'mushe me mri koshin s'mushe. Kur s'dish me kanë me rrok, Koshi. shpulla këta e rrokshme. Shumë Se e kena ki përdorur dita për shpulla. Ki shut në kosh, ama s'e ne ki mri alo, i di, ato mu mirë me kucat me ta ndreq video me. I ki haru këto sene me. Kon Ti thjesht shumë thjesht. sene ke po. haru. A e mamen videot që i bajshe me horror. Vite shtëpia. Po, ata e kupton? majme, Shtëpia e me majme. ç'e ka pasur ne? Po, shtëpia e terit. Shtëpia e terit. Po, a di pse sa video ka që njerëz nuk e kanë idenë, Po. edhe thyshin, po po shumë shpejt keni dhezë me një parën video. Shumë eksperimente kena bo. Veç e ka pas një të mirë ki vëlla jem, si u dheske diçka e fshinke. Jo, alo me çat, alo e ka Besoj, çat mirë. besoj. Po, valla po. E, a Kanë di çka? lut në çki podcast A me di çka, vëllezë. Me si jam të çkimenim se Edhe- më duket pak sikur veç unë jam të lavdur shkollën budallëve. Po unë e shoh çashtu, se shumë sene që mu më kanë imu Zoti deri sot, e, a bo sebeb shkolla budallëve. Unë Po. para asaj, unë jam ndje i- shumë më ndryshe se mas çasti çati momenti. Gungsh, A mundi me me kallëzu edhe ju për shembull çka ju ka ndryshuar në jetë, nëse mundi me shpjegu që të jena barabar në këtë muhabet, nëse edhe ju e shihni Po, çashtu. për shembull unë në para atë asaj kohë- dhe mas asaj. Po. Po Ama puna pa i e gare, gare. si të marrë. Si Si dush pa me e bo gare, edhe s'ke nevojë me bo kësi stila edhe me zar, pa zar, ku e di, shko se me qefi kina bo. A di çka vetëm nëse ta shtoj. Në episodin e parë mendoj se shumë mirë kena kalu, që dytën jam të vrejt sikur doni me mbullizu. A di kish kanë mirë mos me mbullizu, a ban? A di e kam mësuar që të lart bullizim. Oh. Përpara kina hangër qytet shkollë Ej. 4 4 veta Nëse se të kina ditë. përgjigj në onën çat Po, pyetje po, që e vlla. bën. Se janë të desh me bajgare, unë Se kam po qef. del para Ja, treni. unë po. Ja, mirë, ne po, dalim, Mo se unë ti- kështu mora, mo unë e mora lofin. Ani, Jo, shumë e e mora zgjatët. mo shumë e Po mo zgatë. ki manal mu lofin. Po jo, unë ti po du ju pi drejtove Suxhukit këtina, që ju përgjigje. drejtove. Mo po Ja, ki valla. manal ju. A ja Unë vone mos u bullizosh ashtu shtrem. Po, edhe mu mos më bullizon. Hajde i bullizon ti. Naser, e, me të kallzu me drejt, e, në fillim, kur deshtja Laudini me qel channel të vetin, edhe me ja nis me YouTube, Ko një Edhe ide katastrofë. kur, po. kur, kur erdh të une, unë ma shumë e kum pas shef gaming me bo, Mhm. ama Alaudini, kur ja kina nis me live streama në fillim, shkolla budallo u ka bo sebeb që ne arritëm deri në. Ku i na kanë. Hajde t'ja shen ai sen plus. Se nëpërmjet shkollës budallëve na kanë njoft njerëzit. Po. Arritjet më të madhe shka i, i, i kina që jina momentalisht ku jina, është shkoku i Unë e shkollës maj me budallëve. një moment që Alka e, e moment sigurt, ishmi ka ura gurit të hec, na nal një turqeli i Turkijës që nuk di shqip, veç e maj vend që e tha llafin budallasi. edhe ki ja, Alka e di turqën, edhe e veti ja ban unë ju njoh juve për shkollës budallë, ja ban Alka, a di shqip ja ban nuk di, po ngeni rëndësi. Para meno. A, a ka një Maqedon që bëj ke me trika me karta, se Niko dhe Aslani ka bo trika me karta, thot S'ka provu. Dali ste vio të shkolla na budalit, për shembull ai s'di ke Po, shqip. Edhe ai Maqedon, thot për shkollës budallëve, ka pas plot Okej, të lidhim në shkën temë, shkët pyetjen që e buni, vazhdoni. Kush është më rënd? që mos të kthejnë atë. Po, tema Po, tema. jo, Që unë kishte Alaudini shpjegu është, shumë e thjeshtë. Për Shumë e shembull, thjeshtë këshire. pi lidhna çasaj që thave ti çka ja ki pa hajrin, për shembull në atë kohë ushtresha basket. Edhe publika vishin veç shkaku i di që më kanë patë shkolla budallë, u mushke, edhe më bëjke si një farë ekstra su- superstar. Jam kanë superstar, shti mos të të veri nati ti, ama kjo shkolla e budallë di që ma shtojke superstari. Ti mundesh me thonë çka dush, ama ta kum qa me një llaf. Po kush të ka bë basketbollist? Hajde, Ti kush të ka fiks pari. Mentaza Lajbegu. Jo, nuk të ka bë. Sa i veri nati këtina, e. Po Naseri të ka bë. Shka- Tije, edhe v- veç vishe edhe A Gjanimet, a bën më orë me lit basket? Po, bash Le, le, be, ej. Oni met, oni met, apo veç pak. me Veç kushte. pak, be. Ja, Jo, veç ama, veç o pak. aslan, ama, maro ki me thonë, unë, unë pes, pes championa i kam marrë ki mu me më kallëzu muhabet për koshor. E ke thirr. Si unë e ti ke marrë me thirr. tonën, Ta muri unë e ki shtrem të ki flet, bo, ti be. ki shkri me 130 vjet arkitektur. A Gjanimet i ke thonë. A këti jo, Po. këti. Ngrehem ta kucati. Ama gra jetë e A, që këti. Hajde, hajde, fol, hajde. Po. Kështu do shtoj. A këtu ja. Vetëm Oh, i do. Fal, e, mos ta ndërm gjumin vëlla. Oh, oh. Hajde. Shet bomi real. Ti do me thënën famën, do me thënën karrierën, të kitë karriera jote sillet të shkollë budalle. Është jam të fol, ka dash, jam të fol. E para. E dyta, për basket do me thënën, sebe bu ka bo Naseri. Veç pak. E treta, që nis do me thënë me ato challenge do me aso, do me thënë ti famën edhe atë zormin dhe vullnetin ta ka dhënë nimeti. Fol vëlla. Oh, ta slan! Oh, no, që! Shtaj pse e mita, s'di çka të folë, a merr vesh. Na humu duf. Çfarë ne? Nuk ma do me do. Çashtu diçka. Hajde tash. eh, Shire. Vazhdojmë se. Sa i e kritëm. përket kina edhe qësaj, shka thove? E kum civilizu ve njerin. be. Po, është e vërtet. E kum Është e civilizu, e kum bo njeri, e kum Kush marrë... me ka civilizu be? Kush be, këta e ke civilizu. Po, do, do. Sa, se di. E keni në televizor, po. Ai kallzo. Ka me, ka, me- ka me kallzu një rast që veç arka e Veç di. ta përgjigje, edhe kem asnjë O, lirë sa, ndrojnë sa, në këtë temë se Po. a, a ka ndonjë ndryshim para se me ndodh se kur e ke nisur shkolla budallës ti ke pas 42 vjet apo? A ka ndonjë pa ndryshim do si si të të pengoj butja gjuma apet vëlla, vazhdojmë ne. Ja vëti gjim se shoh që Po volës. Edhe ja ka ka ndryshim pozitiv. oh, Oh, wow. Oh, faleminderit du. Hajde unë të vazhdoj. Kire. Ndikimi jem. Po, po, po. që ka thonë ajo në anket, mendoj, hajt për të mirë. Thash, a foli unë a a keni me foli ju? Ja, fol ti dulla, ti dush me folën. Skena po bërë. A S'kena kanë për tu. mua, pa. Veç mos bëj. A beson? Veç mos e A e di pyetjen callosh? Po, A. ma përzive ta vëlla. A, e, pyetja është, Të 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 që... Çve, çve. Kështu, Pozitiv. e, përpara shembull e kon ma Ma hip pozitiv. Edhe për mas mirë u kona, ma. Se ki mri atë kohë ti. Edhe pozitiv mirë. Korona kur e, po ta lene me me fol njërin. Pozitiv, valla, pozitiv. Po sa po më me fola e televizionin. Hajde, hajde, fol, fol. Apo, e ka haru pyetjen. Më tek janë një Jo, se pyetje. kema në televizionin këta. E, po ta ai cilla është pyetja? Se ki haru pyetjen. Cilla është pyetja? Se di, se di pyetjen e ka haru Sa pyetjen. herë kur afektave që shumë Valla, avat. pa. Hajde, hajde, prej me kam do. Le, le, shti. Se ma i madhë, ma i, A pikon këtë nalta, e le. ma i madhë, le, le, shti. Edhe Dullo? Si për të bëna pak më serioz. Do më thonë, po, po. Çka më, çka ma men? Pi, A të kujtohet nëse Po më bëhet besunë e vëlla. Ani ai të të bullizoj me mitën e ditë. Lirisht kite animal mundi mu. Pa ditë. Kundra e, drejtave të kafshëve. unë e mas e kam një pyetje shumë të fortë për këtë Masane e kam. animal. Hajde Dullo. Okej. Para se mi bë videot, S'ka pas video. Ma si ka bo, ka bo video. Au, fal, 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 shumë. Tamam. Edhe shembull ka pas raste më kanë bullizu për shembull, ka thonë fjalë ndryshme, Ah, Ja, është temë serioze. ama mas mas e e bënëm shkolla bedalla njëshi, ja, janë se një sene ma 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 pozitive. Ma shumë me të bullizu. E, e me mejtë, ose diçka tjetër, edhe më e harrun atë senet bullizimit. O, janë e mi vajlët. O, ka du legendi, një lafë të sot lire ki. Ka llavë, ka llavë. A mu tu kam një thini mrena. E ke shket një zhabë do të. Allah hajr bane. O, a e kuptoni nëse e keni parë episodin e parë që thash Dulle a nis me ta kallzu vicin e leftantin e përmendën e mo. Çet se ka. e- O ka Dull, ka serioz. a shkan. Leqe, leqe. Le, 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 le. Ai çka? Me na si ti e ke kuptu vetin apo? Po, Një pyetje këtë jashtë, edhe për këtë kam e vetë. Për të ta sosë edhe unë se Do që thot e veti na seri pyetjen ta përgjigje. pozitiv. Ja, çka do që thot? A se ka sosa, ja? Pozitiv. Jo, ti pozitiv. thu. E kena sos, e kena sos. A a vazhdojmë ta them apo? Hajde, hajde, thuj. Po. Negativ. Ë, do të thonë ta ë edhe një herë pyetjen ta bëjmë se u përziket. Do të thonë në çka ka ndikuar, po. Ta. Ë, po puna se unë do të thonë e shoh te vetja defekt që këtë punë. Se realisht kur i kena bo videot, nuk e kum vrejtën çka jam të bohe. Do të thonë këtë e ku- e vrej si defekt. Sikur të kisha vrejt çka jena të bo, çfarë video jena të bo, se janë të mirat, do të thonë më shumë e kisha forcirat këtë aspekt. E shtaj, a ka ndiku, shtaj atë ndiku ë shollë budallëve të une. Shtaj e di sa munona, sa i jap zor, sa asi, nuk muj me më arrit domethënë atë suksesin që kena pas me ata, edhe. E shtaj e vrej atë atë Pra. ndikimin e asaj. Nëse muj veç me shtu diçka, ë, se ndoshta duket sikur jena atë hiperbolizu. A e thash mirë më? Hiperbolizu. Po, mirë është. Hiperbolizu. E. Se e kemi me bullizëm bolizu. Po mo çka asllan janë Jo, i ai me çka deshta çfarë me pa thonë? lidhje. Ai çka deshta me thonë? Ë, ndoshta duket sikur jena të zmadhu shumë shkollën e budallëve. Puna që jena të fol mas 20 vjetëve më duket. Mos ta Ma teproj. shumë. Po, ja. Kohën e gurit. Ku je tu me ty aty? Kohën e gurit. Sa No, vetë e, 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 ka, e kam fjalën, E. në atë kohë, në atë kohë ka pas humor kështu. Ka hipën ai te me ja prej e strujën nalt, i ka thon, a ma prej te strujën nalt, po, mos e ka me ta prej poshtë edhe ka shlu ata, ha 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 ha, a e mani men. Po. Në qatë kohë ne kena bo humor e para, asnjë nuk ka konë vic, me një fjalë ka ndodh rastin më hall, e kena marrë, e kena nxjerrë në humor, që kur kur se ka pa, e dyta, s'ka pas shkollë që nuk ka fol me kë, ka fol diçka si me dulla, si asllani, si ashtu. E, e treta, çka e di, që në atë kohë s'kam bo montazh, a vlla çka ka bo Asllani. Se disa vjet i ka pas. Tinegjera kanë ka bo montazh, është te shkolla budallë treshi kur më flutron që sot e kësaj dite nuk e di çka ka bo. Edhe në atë kohë ka pas veç paint. Qish se pata edhe unë një vllaq tu ngat me më livdu. Po, kena me të lavdu te epizoda e E, po, te- katërt e kena livdon. kena me fol. E po te jo, vërtet livdoj sa me she kallzu- baxhanakin, e të të livdoje baxhanaki shtaj. Mos jena ato tema. Mos Mos jena ato tema se e marr allti. Bravo, qa jo. Mos jena ato E tema. deshta me kallzu që ajo mendoj që ka pas atë impaktin e vet se sot çka do që ban është del një dikush që ban diçka Një la më kozak. sa sa shumë se ti, më shumë se ti, edhe nuk dihet më çka dhes, çet kohë ndoshta shkolla budallë s'kish dhes, në çat kohë ka kanë ekstrem mendoj interesant. Edhe me vetë faktin që 100.000 video e tjera e kena bo, hala sot udhës më thonë, ka bani be muta. A di alo çata e përmenin. Po, hm. Mhm. Besoj që çaja kanë efekt. Ë, para se me përfundu këtë temën e kësaj shkolla budallëve, se masnena do vazhdojna me pyetjet nga publiku, e kam vesh edhe një pyetje juve për me babu. Për shembull, pi këtë këtyre video që e kena bo shkolla budallëve, a që te ke loçke, ku i diçka, lufta për 100 denar. Cilën e kishit veçu ma shumë? Ose ndash në aspekt kënaqësisë ose ndash Hejka që ka pas probleme se. Gjatë të realizu video. Po, normal. Une e a ban t'ja nisi une? Po më fol? Une çka e di që sa shumë kina hek të e bo ushtarët modern, veçanti nuk dhe zgjati shumë, a ka në momenti kur jena në regjistrimin atë, di kur thu ti sa je gjatë, jo, sa je gjatë për mu ti Po. i lindur po, aty Aslani është si femën i vesht, edhe Aslani bile ka funi, a kanë qatë shumë hekëm të e bo atë pjesë, kur kanë ardhë policia, këto talfës. Çka jeni të bo këto? Kriminalin të bo, çka jeni të bo? Veç që më thonë, këshirni be këta. Çki be ju duket që kriminal ban? E di se kishte vesh si femën. E mas të pja tipat me shku me incizu në kala, a e ma men? Po. Ja kena nis me incizu në kala, edhe pja tina përzurën. Pim fillim mas të Më fal që ndërprej. A di çka ndodh që të shumë kala? Se video kanë ushtar modern. Shumë kena hek, Ushtar modern kanë. E na morëm kallasha e, plastikës. plastikës. Po. Ishin në taksi mrena, taksisti kur i pa kallashët. Po terni. Plus kur i thëmë Ne kisha të bëjmë muhabet. Ha, kur të shku? Ama Ha? kur e shifshin këta si femën, mirë. Nuk ka i rrezik shumë i djalë. E keni lënë përpara? Po. Hmm. Hajde ti në moment. Ë, po kishte problem çket në me ushtar modern. Po. Te pjesa kur s'kena bateri, e di? Kana gjithë ajo angazhim, gjithë ajo telashe, e di? E s'ka bateri. Zakonisht na kur bësh me incizimet, incizojshmi, unashmi këshishmi si ka dal. S'ka më këshir. E bëjmë deri në fund se s'ka bateri. A ka, a ka. Një Po, ndër videot ç'kjo më është? trauma për mua. A ka dull? Unë ë, m- momenti ma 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 se që kum pas të 405 që u dëshke me, ndër, me ndru zanin. Ti e ki pas edhe te memi një video. Njerëzit nuk e din, A, je. te filmi Memit, Ka ik shumë aty. Te Burgizi dyshi. Po, është e vërtetë. Dhe ka shpalos këtë të podcasti jem e ka kallëzu E ka këtë kallëzu, muhabet, ama po. Okej. Ama ti që s'më na e plej mi postu, Uh, veç e di një, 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 një gaf që e ka bo Dulla, se s'jena të lanë me fol, boll që e ka thënë fjalën pozitiv, po tani më shumë. Po. Memi i pa thënë, e ki, e ki rolin si fukara udhës që ke me met, veshu diçka sa ma thjesht. E pret për jashtë Memi, e nin dikush të bo krap, krup, krap, krup, katllëk, shpicerka. Ato shpicerkat në krije me rok vetin. Shishirin edhe ka dalë, si fukara ka më vesh. kallëzu, e ka kallëzu. Fukara modest. E ka kallëzu këtë temë. Pani ata se e këshirin se s'jam unë aty. Edhe, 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 çka ke të thonë? Edhe të, të 405 për shkak se u ka dëshke me ndru zanin, se kështu s'kum pas. Ne, ne probleme se më ka dhinë fiti një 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 javë valla. Je, ka Këtë me ka shikon edhe ti si njoni që të qekina. A, a ka sus? Unë te shkolla budallë të këto vi- videot e vjetra nuk kam naj se s'jam kon shumë. Ama m, te Alka kam plot Kur që Po normal valla. Unë besoj që aty Po, kur je i lidh, po. është pjesa ma pjesa e rëndë. ma e keqe, një gur diploma që është. Që aty besoj që e di, Se të kena hajt bashkë. Po aty valla vrejet shumë. Kur i thu, aty ka ta, pas rast, po Unë më që dorëzova ki ja ki. ja, ma A e maj men e, videon që i kena boe Dhuna të ju më kanë, më kanë prapasken, pyetjet që u bësh ati edhe Dullës. Të Channel Jot. Ah, ajo shumë e fortë. Edhe videon e keni në internet mundi me pa. Nëse se di përgjigjen, i mshyshin me ujë. Edhe alka pa, pa kontroll ti e di. I mshon be këtina që që Dullët ka thonë, i mshon be me asi Ama ki ujë. ti. keshke. Ama vret edhe në video, e hup vedijen. Njeri kesh edhe kur hup trumin komplet. Ne. Po, me. Ndoshta ndoshta e ka shti Unë trun. unë pite ajo një gur diploma, n- një javë ditë mu më ka dhimt krija pi Besoj, vore. be. Hajvarin vesh të ti. Shumë keni ek pe Laudini. Për sa ju tham unë ju sugjeroj të shto dobi hajdeni. Nëse doni Po, me po, jo, me jo, jetu veç pak, mirë, Veç pak. këndshëm, edhe me mi mi përjetu ato lezetin, a më thonë, incizimit, bujron vlla. Pa, a videoja ma e fortë O, Aslan. që ka kon. Ama ti a e dini sen. Për shembull Ti ti besaj ju shtat me dobi, gjek publikët kur janë nisaj me thon videoja më e mirë që ja kon, edhe ki i si O, ki Apache. është, ki është, du me Kingi. fol, a më thonë, se incizon Kingi. këto senet. pshtien një herë mos ta marrim mësish. Kjo gjë mirë, këshire, ki është Altan. Ama apet e E kena kina- Lautris. Gjë mirë. Shkurt kallzoj, ca dhe video Kallzoj, është më kallzoj. mirë, edhe të vazhdoj Alka. Në Antali kur kina Mora i te, duhet. te ajo. Që zgradat na u dukshin si mizat. E ka fjalën për banesa. Zgradat, Po, banesa. i. Banesat. Që i pëm të ajo patovrani. Që na E ka krep fjalën te parashuti. parashuti. Po dobrani, Kena i- parashuti i bje. Kur ka i Okej, mos na mes e gjek. O, që ajo videoja ma e fort për mu. Që jam knaq në te videoja, edhe lezeti më i madh. Ai diçka, hajde ti kallzoj videon që mas zosh e ke pas me Jo, jo, realizim, unë ndoshta. kishtu kishtu lidh të shkolla budallëve. Se këshire, ë. Përjashtim për shembull ke që u konën e, a mi thonë regjisorëve këtina. Dhe prek mikrofon. Pse të veni natë? vëlla? Okej. Regjisor, montazher, Okej, shka hajde. dush mund është mi thonë, pse të veni natë? Pse veni natë? Pavarësisht që je kon regjisor i mirë, edhe montazher i mirë, ama i kon hudum. Hudum je kon. Shkollën e budallëve bëjna 500 kejt bashk. Une, ti, Nimeti, Naseri, Dulla, Amari, me kejt e bon posterin, mu ki haru me më thirë në poster. Që më meri këtë këshiri, unë në poster nuk jam. Kjo e fundit. Pesë që është në Amari që prit në autobusin. Ah. E se di që a Po ke poster. pse pa? Çfarë Se mendon maj që men. është rëndësishëm që të më Po, po që kjo se di pse i Pse si ka të dritat? Me që i përfundum debatet serioze që na i servoj Nasir Ismaili edhe e qoj emisioni këtë kohje të ndryshme, e mu duk ke veti sikur me zhlist burrave, e dhe tu asit S'ka lidhe hejterat në të folin karavani ecë për para. e ndrojna me qëket muhabet mi njerëz, vazhdojmë te rubrika pyetjeve të publikut. Hej, ë mundësisht mu përgjigj si njeri, ja? E të morojsh edhe Qa apet serioz. Ti se kam e rëndësi Shumë shumë. serioz e ka bërë. Demek- Emisioni është e vetë ki ki i veçantë, a merr vesh Shumë na si e na veçantë e saklam. kallzoni. A e keni diktu publik që Alka shumë kallzoti veçantë, demek unë jam ma kingi, ma se. Ta dini, këtë pjesë ku gabon Alka i fshin, neve kur s'na fshin gabimet që i bajna. S'është e vërtet kjo. Tamam. Është shumë e vërtetë. S'është e vërtetë, a e pot, a e Shumë e pot, për vërtetë. shemb, është. E një, një pyetje shpejt unë e ti ta bëj. Nëse ishe kon kafsh, çfarë kafshi ishe kon? S'mundet dy herë njeri më bë kafsh. Jo, jo, lo, lo s'kam du ta shoh çfarë çka kon brendësinë e trupit. Hajde be. Luan. Isham bo Grames, s'kisham lon rahat. Veç të kisham bo bumbar. Mhm, mhm, Mirë. Mama bombari kur të ze? A e di Gremzat mas ku i shkon? Mos mjartës. Nejse. Mos ta degjenerojmë emisionin, vazhdojmë me pyetjet. Ë, do më thonë, Pja na përpasi Naserit, më si e murën qafë këtë emision. Zbukurojeni ju bre? Nëse ne prish. Kassh, ka thonë. Kassh, bash, kassh. Ka thonë, a di me fol që ke fol të shkolla e udallëve. Po bëj. Di, edhe e kum vrej që shumica udhës folin më mirë se une. Unë mendoj që kum haru pak. Po ala bëj pak me fol, njëri më ka thënë, a e bën kompjuter. Kalki. Okej, bravo, alas Bravo, mos karo. Halal Bravo. koft, halal koft, halal koft. Cik cak është. Kështu. Leard Osmani 2009 ka thonë, a je bo hoxh? Aslanin atë vetë, ha? Po po, Asllanin. Ë pas iniciativa me bo, ama A, a do të përgjigj në unë për ti qëtu? ë, thushin që për më bo hoxh duhet edhe pak rrethin me pas pak si insan njerëzi. Po, interesant. E kam një kujshi është pak i gjatë ai. Po, se dhe më thonë edhe xhemati dush me pas të mirë. E të morë vesh, ama kuro hoxha e mirë edhe xhemati i mirë. Kuro hoxha gungsh Jo, jo, edhe e- xhemati jo gungsh. Ja, ja, më thonë keq kuptove. Dole jashtë temës. Ë, po, ashtu ma kujtove Naseri kur ma ka çu një video në TikTok, aty që e kam rolin si femën, edhe një koment ishte aty. Para më tha çiu ka bo hoq. Hoxhë. A e bo hoxha jo? Po, Jo, po. jo. Do më thonë, se bo, po. Ja, Alhamdulillah. alhamdulillah njeri. Alhamdulillah se bë hoxh. para më. Po dhe po mirë se ti merr qof njerëzit. Shaki me kallzuti. Shtat dobi. 7. Dobi. Ani kur ja boni kum pas në me me bo 30 dobi. Oh. Ti një dobisni të e bo. Kputke. Okej. E, Dullo. Fol. Nëse, do më thënë, që e dëshof me vetë keni me pa komentuesit, kam me komentue, a janë me mua se më keni bullëzu, a jo. Shumë be që ki loj, rolin e viktimës atë e lojë. Oh. Diçka, ke dy kem shumë me shta. Veç njërin që e ka zënë gjumin, pse se kthjell? Dullo. Kthjellt jam unë. Ma po në halal lo shka ma publiku po do. Po kërkojnë. Ha. Që ai ti pa komentet, mos i këshir komentet ai. A. Mu më ka dhënë çka. Shikne Kthjella. E, pyetja është jo për ti. Hajde. Esselamu alejkum, këshire be, Evliasi i drejton me E, ishta esselamu dobi, alejkum. do Pse si vlla. thojnë këtina? Se e Ishta din, dobi. e din ku o Me- thelbi. Një media ka thonë një llaf. Me laqe shta dobive. Po, po, po. Këtë rol pozitiv. Ai ki ai po vallai po vëno, ai ki po vëno, ki do role mu mi ke kamatazh, drogirazh. Mafia, shkoj një herë me sum qitë si njeri para njerëzve, o ti. Jo, kështu është do bëna serioz. Sipas zemrës. Unë kur i shkruaj skenare është dobi, dhe kur e menoj aktorët, nuk e di pse kur kur e kam në rol që është i keq, më shkon mendja te Laudini. Unë nuk e di, unë djalë i mirë është ki. A më Ti më doket ti më ja lexu shpirtin njerit. Po. Edhe çe, s'di pse më shkon mendja ka ki. Ato unë mashallah mirë. Ti bilëm, ti bilëm Alaudin. Po, sa herë unë ti hajna ashtu, sa. Mua s'm thirr hiç. Ti bilëm të ka thirr. Mu hiç as keq, as mirë, as hiç. Ka dashur me, me të një los. Ka thirr, po. Një rast, një video njani për 74. Jo, delet Kur s'ka pas kush më ardh, hajt se një mejti ven. I run delet, po be ka pjesë me, apo çoban duket. Që të pjesën prej më së Jo, jo, A është, është, është një pjesë kur Dulla hec udhës dhe lakon pak. Tham pse lakon? Po janë do miza mos të shkeli o vlla. Oh, me laça e shtat dobive. Po, po, po. Miza që shkel. A një reale shpirtin ta. A bën t'ja bëj pyetjen? Hajde ban. Kan thon. Alaudin pyete pak Evlion. Lirim 12:48 ka thon Esselamu alejkum aga Dull. Katër herë e thon. Ai i martum. Tjera. Oh. Dum, dum. Kjo lip fakultet kjo pyetje. Po i martum jam, bile për djalin nuk se kam e zanë. Oh! Ka pakin, ka pakin. Bravo Dullakis. Djali u ka rrit ma. Uh, mu më ka vet Avdil Iseni, 01, ka thonë, atë lodh një meti me foret që i ka. Realisht, do më thonë, unë si, si që e ceka edhe parzit, një meti kur njëtë së më shtim e kesh me foret e kilaftat që i ka. Publikun së di që shtim e kesh, i ka dhes që kjo pjesë, du të mja bo kabull, miri, shkon në ta vazhdoj që ashtu, asaj përket mu, do më thonë, mu më veç më nervozon, me kesh së më shti kur, edhe ja kum thonë edhe Okej. kështu. Hajde çka. Ha. A mund është që i ki 5 sekonda shtej me shti me kesh. A she? Ama, diçka. E, ke, e, mos fal, mos fal. Ja, le, le, mbella, le, mbella, le. Hajde, u mite të spjegu politiçki së më shti. Për 5 sekonda shti. Allah, kjo është talent i si mësu me kësi humor, jo loçk. A Ti je niveli i ulët, o Sa e loçk. thella kjo. Halal të koftë, më shtine me kesh. Hajde shtine me kajt. Ah, Jo, ja, mo. Mo, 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 e, mo. mora e kam ta, ta shpjegoj që to para se me kalu të pyetja e këtina. Ishmi të bo live stream. Edhe unë e qes pi kontrole këto. Tu bo muhabet, tu bo muhabet. Thash, po ti si jeve, thash, ti, ti, ti nuk di as live stream me bo, as nuk i interesant, as kur gjo heq, me s'di, thash. Edhe në shtëpi tonë, thash, nuk e di qisht maj, thash, se ti veç venze është të shtëpia jote. Shë tu fol me! Mbërtet mu live stream, shë tu fol! Pse e bësh çaki? Shko vete babën teme dhe nënën teme, kush i ka civilizu? Sa miri ku me eduku i pa ta. Po, vete sa miri ku me eduku. Pa! A e rima, Çak Norizi Hajde shqiptar. be, lexoj, normal. be. Mos u fshishti të kallzoj edhe po do sene qera, mo. Hajde be, mos. Te epizoda e Hajde, tretë, mos te u kallzoj fshti. këtë rast. Mos u fshti se e kallzoj që shki tash Jo, me te kallë epizoda shtëpi. e tretë, domethënë ekskluzive kina, një meti kam na knu një lahije. E ka vendos. Edhe çto do e kallzoj për këta dhe do vazhdoj me pyetjen e fundit. Ishmi në karantinë të nejtë. E pat më ndresh do nargile edhe pishmi nargile, ama unë e ki. Fal velosh, Ha. ai pse më kesh. Ha. Ishmi në karantinë, ai ftirën. Ai e di që një milion kiksa i ka bo njëjtë, se të callë atë ma përmend. Në karantinë edhe unë e ki raspollozhen për me fol. Edhe e, një meti ti tham, a me tham, më s'fal me teve, tham se ti as në shpitone s'ta ngojnë lavin. Që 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 Me mujt bash në qifte ja fut. Jo qi, A me tham, a me tham, qish me s'ma ngojnë lavin. që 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 pashalla, asi petaka që fizit. O, futja, ani të butën e ka. Qish me s'ma ngojnë lavin. Thash, po s'ta ngojnë lavin be? Thash, shko, shko, prova është be, a si ta ngojnë dikush lavin që krire be? Po me jam unë se i kolli. A thuj, tha, hajde me qish kimi i koll. Ki ja po, thot, po me thot, shkon te perdja, pi te perdja ja nis. Ja ka të shpinë pa të Me gjithë men. E thysha, a, a, a kupton se kush bash pregaditje, po, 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 që më nis me ka. Po i kolli, apo? Ka shtëpi. Okej. Pa lidhje po më. Ikhlas Asani. Ka thonë për ti. Shumë. Atë ka thonë në erë babgjyshi o dhëndër, ma serios pak. Ai. Ma serios se kjo nuk shkon, o. Këshire, këshire, këshire çap. Palu. Ki, ki babën e nanën e kallë, se po kura puna të babgjyshi dorën ja merr. Ja, me babgjyshin nuk nuk i kam raportet. Ama s'm ka thonë kur njerë, që është. Qysh nuk i ki raportet Nuk i se ki në raportet kuptu? e mira, nuk i ki raportet e këqija. Jo, jo. Po, po. Raportet e mira i kam, ama i ki të mira. n- Si kanë mira. Se kur i ki të mira, s'mush mi pas pas të mira. Për shembull. Për shembull. Mira këqija. Kur fol për babgjyshin zemra. Jo, me diçka është puna, se për shembull me babgjyshin, veç një merhaba, se Një unë nuk drekedar, shkoj, ja. unë nuk shkoj sikur alka me bujt te babgjyshi. Unë e veç e qoj edhe si mrejna. Namin po bëj që ti. E çashtu, Po, se unë i nuk kom thanë, nuk nuk shkoj kështu, te babgjyshi. Sa me shku vëlla, pse mos me E, shkue? Sajgi, nder, respekt, e mira Jo, me të be. mirë kthehet. Jo, Pse, ama o ti, veç shpi. a e di ti një muhabet, shkoj sigur, kjo muhabet është keq që e thënë. Dhëndri kur nuk shkon te gjysha te babgjyshi, do me thonë që nuk i bëjnë sajgi. Vallaj që shtu thënë. S'u gjë. E do me thonë ti ta A e paskun... vërtet që kam, O di- Jo, be, Hajde me të zera Hajde. që aty. sa herë më flin janë sene më kanë thirrë po s'kum shku. Kush më ka flejt? Flia, po Kush ka kanë flejt? thirr- Kush? Të kanë thirr flia me të helmu, bo, o budall. I kanë qitë ati flijes helm. Hajt sa herë të kanë qitë fëmijë ti? Hajt, hajt ta shoh sa herë ti na sa herë ti ta shoh në dallimin. Shka, shka është dallimi? A të kanë qitë plus ata Iran? Nëse nuk shtin me zor me him rejna, Fli. do me thonë që nuk je i pranueshëm për ato. Njëri O, për të tive ato ato edhe me rejnë. altan me mashlu, si mrejna. E, që ke, që tek dajmi babgjy, ma e men. Inshallah s'në shet qëtë podcast. Se di unë që ashtu po thojnë. Po shon ti a shkon te gjyshja? Shkoj normal. Edhe ti shkon, edhe ti Nuk a është po, me ama kusht kështu- patjetër të më qitë se e flinja, Ama, edhe se o, ti, ke tha ama, su këshire, seriozisht e kam, do me thonë, ato ta japin ti një send pi trupit vetë e shkepin ta japin ti, ti mos i respektojsh. Kështu s'folke para se më martuaj, ma men se gjë. Ej, pelere, be se filmi. Baxhanakin e dojka, babgjyshin e dojka. Pa, babgjyshin, Një vlla, da. kini vlla, kini A, ki babë, babë, se me folkesh për ato. Për ato që s'pushk. Wow, mi të qitë pushk. Oh, A kini kala ditë më hall, kini ik pi më hallës, kini ik. Petar ta ke plas, ta ke plas ti vetë. E, do me thonë që shto, Aslan, ta kish me di, do me thonë kjo është si muhabet që duhesh ta kish në xhep. Nesër mas nesër edhe Zejdi bot për mu martu, ta di se nëse s'e shtin mrena, do me Po, thonë se ma nesër respektojnë, kur të- si çifti këtij. po, ama nesër kur të thoje se kur të bashkohesh me babgjyshin shumë gatë, mos e të thotë, o dhëndër, mos shkon gjatë, po shkon shmajt. Po, një be ngojë në herë, pse shoka lidhe. Ah, Kështu që ma mirë distancë. Mos i le hapësirë me Është temë e thellë, kjo, ha? Veç pak, jo, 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 jo. Po nimet, i të Pika! boti Pika e diki që babgjishi muhet me thonë mos shkon gjatë, po shkon shmajt. A mos i kanë thonë këtij në herë? Ja, ja. Po ki si pas ka ngu? Ka thonë, a qitë një flinja? Jo, zvi. A kupton Ka i qa- qiti flinja në gjata në majt. Po në majt kam e shkune. Ajranin! Allah, be. A Kam kupton- me e- dire e- vas gjatë. Ej, kuptimi i si këtij e pa muhabeti. emrin çaj që bëni pyetjen, hallall i Kuptimi, koftë, jo, e kanë nxjerr seriozisht, shumë nimet, Po, e kanë kuptimi i nxjerr. këtij muhabetit, do të thonë të nxjerr na kapakin, një babgjysh që nuk qet flin, nuk ka babgjysh, Nuk Allah. ka bisht. Po, Kjo t'ja do të ka shkruhet qit mu. fli. Qysh? T'ja ka qit fli. S'ka Jo. qit, Mu pranoj ma ka, është. ai. mu, Pranoj. mu ma ka pru komplet sacin të shtëpiave. Sa. Sacin që ta qesë e ki flin. Po, ta qit. Ta dire po gjyshi. Une, une, une nuk i munoj me më qitë fli. E. Unë shkoj i marri që restorant edhe sos mua vetë. E, O mo një burr i vërtet që kështu vepron. Një Jo, ka me shku në restoran Po pse? me hangër, të ri çfarë shefi i ka fshi. Po. Edhe e ban brumin. A, Po ata s'kan restoran be ki. Pse be? Kjo Pa ka e qef. ka. Babgjyshi kur i frin unë. Allah, veç, veç nona shka ta ban i lan durt me sapun, me sjaj, me keti, i lan, ta ban e hap për merak. Kur ki hangë me kjo fli? pjesë TikTok me melodi për nanën. Nana dur me sapun. Ej, ama kur ki hangër me ti fli për herë të fundit në shtëpi tone? Reklam për A? sjajin. Në shpi teme, na. Oho, sa shpesh. Kush e bën flinë të shtëpi jote? A, nana. Ah, normal se gruaja nuk bën me hangër. Gruaja të qet për jashtë, as del jashtë apo. Jo, E, jo. epizoda e parë ke I, i kum do, Bacanaki, unë e i kum dyta do babgjyshi, punë. mos e ka gratë. Epizoda e tretë ka Unë i- unë i kum do pu- punë, se unë jam burr. Ki ka do burra se ki ha punë. Aslani shumë indiferent në këto tema. Ushqimin përveç nanës kurkush s'e në ban. Ma të mirë se sjaj. Pse? Bilian. Ashtu se unë ka unë kum thon çashtu. Vimi. A ki thonë ti që ashtu, Unë apo qashtu nuk kum po të thonë. marrin në dorë? Unë çashtu A e kum di thon. be sa thëjken më hallë be. Po, Unë Edhe- Drejt edhe natës sa- be, palaçinka be. sa- Që po më hot mu palaçinka? A thëj që Live ti... stream, Vllazën, live stream. Lej me këto muhabete be. Mos u bon... Lebe se film e ka kjo punën e flinjës, ki veç atë në safety, se jo që një me Pse? pa diçka. Jo, be, pse, për Edhe me. kibe që thot kam i çue në restoran. Ato të bëj bie që kur si ka çu në restoran. Kush ti ka qu? Ty si ka çu? Kush? Ma kjo ato i flinjën e ato i herë ti. Kur e ki qu be për së herë nënën tonë në restoran? Gje? Pse rrajn? Pse rrajn? E çot mirë e ka shumë të Ja, mirë. gjej. Rrajn. Gjej. Rrajn be. Po po. Rrajn. A do më Po kallzu? ditën e darsmës në restoran i ki pasën. Po e dije. Që aty jam konë edhe unë. Po, ama këshire, Pa, ti lene, këshire, më veç mos jo, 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 filma. a di se ti çto muhabetet janë të mia, këto ti mi merr kundra memi, Pa, po. lene, ti- Unë e prova me veti tash kur e ki qit be nënën tonë në ditë në dreka, në Lene, darka. Po, Ja s'ka boni, pas kamera. ja boni, e kum S'ka qit, pas e kamera. kum qit para para dy javë ja boni. Ku? Në Saraj. Çka ki bon në Saraj? Kon hek që bon nëpër park. Në darkë be. A, në darkë, se di, s'kam pare ja boni. Ja, Allah, s'kam thonë, s'tje s'kam pare, Allah, s'kam kur, thonë, kur nuk s'kam e thonë. respekton familjen. E të pas, rrana ja, vetë, e ki. rrana. Edhe ndëshe me dush, ndëshe me ditë, Të shëtësh, të shëtësh, babgjishin Ma, ma, respektoje sa do... Pa, lene, be, mos ta, ban çka filma vjen, shumë ajo, e shumë. Çut jo. a. Pengojna vëlla, se ki muhabet. Vazhdoni, vazhdoni. ja. E ç'është? Babgjishat. Babgjishin respektoje. A, çam Jo, të unë no, e jo, respektoj, respektoje ama- babgjishin. Edhe- Faleminderit njerëz që po na këshirni. Krejt ju Mos që po shko bëni shumë e nejtë. subscribe këtu, like edhe komente pozitive që po shkruani. Faleminderit shumë. Shkruani në komente sa a duhet babgjishja, a nuk duhet babgjishi. S'na met sen tjetër me thon, përpos se mu po epizodat e radhës e deri atëherë mirë mbetshi. Hajde se gjë çu edhe ti dil pi temës. Komplet këtu pi sistemit. Hup!